Je serai terre. Nice. I'm back. Come. What the fuck? Medium. Moi. Yo, tiens. Ringa. Hey. Wow, tu vas flick pas lire, les gars. Lock, you flick avant. Flick, shoot. Il y a vraiment le boost, il y a un boost. Nice. Je tiens. Parce qu'il passe mal boost, c'est ça, lucky. Je t'ai dit, moi. Mon dieu, je mets de même acid. C'est dit avant. C'est à côté directement. C'est smooth avant. Oh, zdi shpytojmë vlaq të 50. Përbaj dama. E qi? Ja, bona mes. Edhe unë mes, bona mes. Edhe jam triggered, qaro. Ej. Qërja. Qërja double touch. Jo e ka në? Ka banë, demo, demo. Ma së mund të me banë. Që? Mun është. Pra. Yes. Qëm po banë një rollë, ti dush më njët një shpejt, drejt, ta një rollë. Di po njësa erët. Jo jem njës shumë erët. Pa bu. Jo tja. Nësa më edhe një. Rysh. Ai mest. Qijara. Qy qka bën të është kë? A jem ed? Jo, a bad. Këtë në marrë busës pa të ishë. Në të rrë plosë të. Kja akur balë. Ca e va heka ma mirën. Kam balë. Nice. Who's that? Come to Tane. No, no, med. Stop the goal. Ah, Shkova, catch. Come. Ah, so awkward. No. Oh. Ja shëta, mundesh? Nga kje. Nice. Vetë qëtë. Jem t'jast. Okej. Edo një? Kush me mbrojt këtë shëtë? Kush me t'mbrojt këtë shëtë? Aaaa. Na, holy shit, ishë në 30 kph. Unë e kom kësi me malë, zë në me ndërru për paraj. Dësa shumë më ishë në 30 më. E di, e di. Ashtë të në po. Po. The power is pitlë. Qaj, ta shki. E kom pinch? Oke, oke. Ta mora busën. Së koma busët. Come. Come. Oh, controller. Fucking way, I'm gonna be. Shka po të najat. Po, dhe në mucu dita që më najat. Nëmes. Come. Boom. Drive. Some weird double bounce.
medium. I, jesë është shëtova. Vonë, pole. Kam? E kam, e kam, e kam, e kam. Medium? Nice! Ndoha me bo bëm shtë nëjë. I qo, kam bo në lag, loja ndë njerë, këmë shumë njerë, ba. Po dhe ba? Dhe që jëmë të bo rekord. Hë, GG. Sigur. Jo, Allah. Ka shans. Që i të flep asa, që? Që i të kash? Nisa? Që pa ta, flep. Medium? Që i krejtë për para? Ba. Lefti. Full lefti. Kam gol, në? Nice. Okay. Asha. E bo fake? What? AFK, jo fake. Jo, jo, shu e mas. Të bëj demo? Këcaj. Për ka akur tash, më shën një? Nes. Oni për që kërë. Të bo fosh. Kam? Medium? Nej. Kjo që? Munis, munis. Double tap. Yeah, nice. Let's go. Bro, what are you on? Did you smoke something? Oh. Oh, no, my bad. That's a key. Give me a key. Ja, med? Jo, tja? Munova. Të bëj dama? Jo t'ja? Në kam pas akër bal. Që e mid? Ej. Një në back. Kje? Huh. Për pak e shte bo në gol. Bounce. Bonus. Oh no. Combos. Cool. Wow. Sure, you have been she name. Yeah, well, lucky you. What the fuck? It's a pretty tall on ish. Nah. No, I'll shoot you for it. Yeah. Oh, perfect. You tie a trap on mess. Ada, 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 push up a demo. Shum high. Aaaa... Këtë jetë në mënë bëmë. E kam? Ta ma, që? E, shumë kësë vëzhejtë ma. Parë. Këtë e bënë mes tash. A da? A, në në? Yes. What? Ej, bro. No, you actually... Simple angle. ...installed something. Ja, s'ka e sample, në sakë. Për mund të ashe. Aki, aki. Jo t'ja? Pra. Kuku, dhe një. A s'ke e të shëtu dhe, s'pa t'a boost. Shkoa për demo. O t'a demo. Ej, it works, it works. E kem bo bu dalë, e kem bo bu dalë. Qaj ato që është calculated. Okay, nice. Kom ma marë boostin kjo. Jom fuck. Hade? Nice. O ne bëm. E jo t'ja? O, oh, sa weird. Dhe kam. Shfar topa vaj kësën. Hade? Ma te ish jej. On the one, yeah. Hade, please. Yes! Oh, oh my god, yes! Aki? Oh, fuck. Oh, I got... Shushu. Oh! Easy! Nah! No way, shushu easy. Dolin, dolin. Skoda. Qërë është ta? Tak, tak. The power, hey, the power of friendship. We'll use the power of friendship, pop! Ta që në shtatë në t'jelloj, pëse e në marrë ka njoni qëto? E
tjetre? Tjetre ka 1099. Bona me se jo t'ja e këto? Bona që ato, pa bo. Në bërë, sërë. Qëpa ki kofi? Bo, ama. O, kontrolejë, kontrolejë, fa. Jo t'ja? Qëpa për dama? Mra, vënë mend. Jo t'ja? Kam? Holy shit. Bona save! Fuck! Rëse, bona në save. A te? Unë të bona. Unë të bona. Për mi, ta pasova këtë rapet në mikry. Wow, fuck fifty. Jo, t'ka po rrit. Allah, lëko. Sa shtene i ku supon, Allah. Oh, oh. A sa da të shka? Boom. Nice. Njeri hit mos të flake double tap. Ta në bën mesel për në. Ka ma boostin ti Octane-it. Octane? Tjetrët. Qa që pisë, qa gjithë. Le? Octane-i, po asë ka dhe kukjem, edhe kukjem Octane-a. Se më bone fucking... Që bë... Se më bone me shtim... Dja se jam të bo, që thash... Jam lost. Ej, fokët. Ej, ka bënë shat. Ej, që arshë përshviti më. E kam. Ojen? Jam brojti, a halal të. Mundesh me të flek? Ja, më bëne për bëmë. Dore, ka vizit pas me qëkër mija. Qa më bësë? Në këtë bërë. Oh, shit. Kam. Ej. Kam bëmë mua atë. Unë i mes. Hej. Bra. Të bëmë. Fy. Qa ka bëmë. Oh, wow, wow, shka i loja, qërë lagi. Ka bo bam, po... Ma më më shosën, ba. Së shtën? Bo një bam, a më bëri, ja, së kom bëtë. Hate! Tash si pe hek, tash si pe hek. Shë, shë, shë. Nice. I'm god. Medium. Oh, shfa, po, se ta ku më qitë. Gjdem, ma. A munësh? Pra, do këtë nështë. Sa shtë në hek. A, hek. Jema hek. Sa boost? E këma boost, në sa boost? Sa boost? Hek, dishysh. Që ku e gjuhë në left? Bëda, ma. Gjuhë, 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 shpejt. Gjuhë. Left janë. That's sent. Nice. Good shot. Yeah. Ta shoh veten çam dësh. Hop. Hop bounce. Ka bua. Big probably. Double commit. No. Nah, me. Easy. O, ja ta shafti. Ka ja pse fucking. Çaron që po thoshim gap. Qam nesha dësh. Qam një. Qam, qa. Jep. Flash. Oni, nice. Flash plus pas më tali. Division nesh.